E tash, ne pak të ndalën e këtu, edhe të pyesëm vetën to. Çfarë mundimesh, çfarë halësh ne kemi për fenë Allahu Xhëlalahu? Ja, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, si që ta përmendim edhe më pas, ka pas breng të madhe për Islamin. Breng të madhe për atë se a do ta pranoj dikush Islamin apo nuk e pranon. Aq breng të madhe ka pas Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, sa që edhe Allahu Xhëlalahu e ka potencuar në disa ajete kuranore. E para se me dal, ti tregojmë ato ajetet kuranore, ne do të ndalë në këto edhe për të spjeguar edhe një gjatë tjetër. Nga ajo, se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka përjetuar mundime, dikush këtë e merë edhe si arsyetim, se ne kemi të drejtë për shembull për njerëzit e famshëm, për figurat tona, të bëjmë me teme që u thonë këto. Në më thonë, ti përkujtojmë me pikëllim e me vaj, ata. Ose dikush tjetër thotë se pra nga kjo nxjerrim se ka mundësi për shembull ne ato pikëllimet tona apo ngushëllimet tona kur na vdes dikush të mbajnë pak më tepër, për shembull, më tepër se 3 ditë që e ka caktuar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, pra të mbajmë një javë, dy javë, tre javë apo në raste të veçanta ti përkujtojmë me teme, domethënë me gjëra të pikëlluara. Kjo normal, do më thënë se nuk ka të bëj me të vërtetën. Nga se Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem këtë vit që e ka emërtuar viti i pikëllimit, nuk e ka emërtuar Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem nga se i ka vdek, vetëm pse i ka vdek, për shembull, Mijja i tij, edhe Hatijja. Edhe pastaj ai, për shembull, ta emërtoj atë vit viti i pikëllimit, edhe dikush pastaj, për shembull, në atë duke u bazu, në atë bëjt pikëllime, për tash mos i përmendi, tash unë ato gjëra e keni parasysh, dhe më thënë qëfar me teme, ashto? Për Hasanin, për Husenin, për atë, për ketë, nuk di qka, dhe më thënë, gjërat ndryshme. Duke u bazu në ketë. Muhammedi sallallahu aleyhi sallam nuk e quajti viti i pikëllimit, këtë vit, vetëm pse paska ndrua jetë Mijja i tij, apo Hatijja, edhe pse ka pas me të vërtet atë rol të veçantë Hazreti Hatijja, edhe gëzon, do më thënë, autoritet të madh të muslimantë edhe duhet gëzoje. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam një gjë të tillë ka bë për pasojat që duren pas vdekjes e Hatijës dhe Ebu Talibit. Shka? Po ju mbyllën derët e davetit Muhammedi sallallahu aleyhi sallam. Më herët kur ishte Mijja i tij, Muhammedi sallallahu aleyhi sallam kish mundësi që të deportojt çdo kund. Edhe askush nuk mund të të përzan. Pra mendoni, Muhammedi sallallahu aleyhi sallam shkon të në qabe, a qabeja ishte e mbushur me idhuj. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam brenda atyre të gjithë besim të kundërt ai qëndronte aty. Edhe asgush nuk guzonte ta largoj pi aty. A u kupton? Ndërsa Muhammedi sallallahu alaihi wasallam e quajti viti i pikëllimit nga se ma ai nuk kishte mundësi dhe ato sfera, ato fusha që i përdorte për davet para vdekjes Ebu Talibit, ma nuk mundej t'i praktikonte. Dilte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në vende publike
por askush nuk e besonte. Askush nuk e përkrahte. Çdo kush e refuzonte. Kështu që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam filloi të ndjej pikëllim të madh. Pikëllime të mëdha. Lënia që ne nuk ndjejmë pikëllim për fatin e muslimanëve në vendin tonë. Për kahjen të cilën e kanë marrë për shembull rinia jonë, apo të reja tona, ne nuk ndjejmë pikëllim. Ndërsa Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ndjente pikëllim të madh. Aq pikëllim të madh saqë edhe Allahu xhaleshanuhu ja hiqte pikëllimin me disa ajete kuranore. Ja hiqte me disa ajete kuranore edhe ja zbutte zemrën Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Kështu që filloi Allahu xhaleshanuhu se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dilte ta zbaton urdhin e Allahu xhaleshanuhu, por kur kthehej në mbrëmje pas një farë rezultati. Edhe thonte me të vërtet për ne ki vit është vit pikëllimi. Daveti nuk është të shku për para. Daveti, rruga, në dhe në Allahu xhaleshanu nuk përparon. Islami nuk është mirë. Pra, andaj Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e emërtoi këtë vit, viti i pikëllimit. A ka marant për njeri që ai të del në mëngjes, për shembull në vendin e punës, edhe kur të kthehet pa rezultat. A ka marant? Ne për shembull kemi lloj-lloj ushqimesh, kemi për shembull pasuri, por përsëri nëse del për shembull në vendin e punës edhe askush nuk të hinë derë, të lokalit tëndë, që a thu, valla katastrofë. E në më njerë fillon të ndjejsh pikëllim, ha? Problemi madhë bëhat mes dyqanxhive për këtë problem. Andërsa kur është e fjala për Islam, e valë, sot unë a kom thirë dikën në rrugë të Allahut, a jem bëhë se bepë që dikush të afrohet afër rrugës e Allahut xhaleshanuhu. Këto do më thënë gjëra asë pak nuk në kujton. Pra këtë derë të kishtë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Andaj kishtë pikëllim edhe andaj e emërtoj këtë vit viti i pikëllimit për davetin, për thirjen në rrugë të Allahut xhaleshanuhu. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam aq i ushtua pikëllimi sa që Allahut xhaleshanuhu filloi, si që e përmenda, ta zbus zemrën e Muhammedin sallallahu alaihi wasallam me disa ajete kuranore. Filloi ta zbus. Ja, ne do të lexojmë për shembull disa ajete kuranore të cilat i kanë zbrit Muhammedin sallallahu alaihi wasallam këtë drejtim. E kemi surën El-An'am, ajeti 33. Ku Allahu xhaleshanuhu thotë: قد نعلم انه ليحزنك الذي يقولون فانهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بايات الله يجحدون. Ne thot e dim Allahu xhaleshanu se ti të brengos ajo që thon ata. E ata nuk të gënjejnë ty. Pra ka dal Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe tregon fjallën a Allahu xhaleshanuhu. Ato i kanë thonë, ti e rends, renacak, nuk në dëgjën, lërgohu. A dhe me qëtuime, tashma nuk ka kush e mbron, Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Thot, mos u frigo, o Muhammed. E ata thot, nuk të gënjejnë ty. Mos u prek aq, o Muhammed. Por ata mizor, thot, mohojnë argumentet e Allahut. Pastaj thot Allahu xhaleshanu, janë përgjeneshtruar edhe të dërguar para teje. Pra mos baje dert atë shumë o Muhammed. Këto kanë qenë zbutje për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam se aq, domethënë, është rritur
pikëllimi i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam lidhur me fatin e Davetit, saqë domethën ka pas edhe për jetime të rënda. Thot ata janë për domethën janë për gënjeshtruar edhe të dërguar para teje. Ata duruan atë gënjeshtër dhe u torturuan përderisa u erdhi ndihma jonë. Pra frit o Muhammed, do të vijë ndihma Allah dhe Zëreshanu. Prandaj, s'ka kush që ndryshon fjalet apo premtimin e Allahut. E ti je i njohur me disa nga ngjarjet e të dërguarve. Allah dhe Zëreshanu i ka tregu Muhammedin sallallahu alaihi wasallam se që ndodhi për shembull me Musaun alaihi salam, me Nuhin alaihi salam, me Hudin alaihi salam, me të tjerët. Edhe ti do të ndihmohesh sikur sa ata. Se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ndjente sëkëldi të madhe. Mundim të madh. Pastaj Allahu xhaleshanu thot, por nëse refuzimi i tyre të është bërë breng e madhe. Siç thot Allahu xhaleshanu këto, wa in kana kabura alayka i'raduhum فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين. Por thot, nëse refuzimi i tyre të është bo breng e madhe, ti kërko atëherë, që që, si e zbutë Allah dhe shanu Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, nëse me çdo kusht duash ti bësh musliman ata, edhe mban breng të madhe, se pse nuk e pranun ato, se pranun. Atër thot, ti kërko, kërkoje nëse ke mundësi ndo një vrim në tokë, ose në qilë, e tu sjellish atyre ndo një argument për t'i bindur, është? Ama ato se pranojnë. Edhe një gjëtë atyre thot, nuk mund t'a bësh. Pse? Pra ke parasysh o Muhammed, se Allahu ka vëndu liqë, thot, të kishe dashur Allahu, i kish bërë të buar të gjithë në një drejtim. Dhe përdojnë, të kish desh Allahu që me dhunë, pa vullnetin e tyre të pranojnë, atër du t'i bënd të Allahu që shonu të gjithë bise besimtar, edhe nuk do t'len të hapsirë dikush të bënd musliman e dikush ja. Prandaj, borgji itë është që innema ente mund dhirë, ti je vetëm si harigjues, leste alejhim bi musajtir, ti nuk je, do më thonë, dominues ndaj tyre, me çdo kusht. Pra atë që ka qenë i kujdesur Muhammedi sallallahu alaihi wasallam për fatin e islamit, për fatin e Davedit, sa që ka desh të gjithë ti bëj musliman. E Allahu xhaleshanu i thotë, mos i vë breng të madhe vetës tënde, deri në atë shkallë, tash mos e keq kuptojme, Se ne si vem hiq, ne as pak si vem, ne po breng të madhe i vem, biznisi sot am kalujta jo. Nëse vëlla kum pas biznis në mregull, nuk ka, s'ka pas biznis atër vëlla breng të madhe i na.